E shaj, zotë Sana, ju e jini mirë diplomacinë, por pse po mbahet i fshet kjo asociona? Nuk do të ishte më mirë që edhe opozita, pra dhe qytetarët të Kosovës, pra ta dinin se çfarë përmban ky draft? Po, natyrisht se do të ishte më mirë, por ka shumë raste, sidomos kur janë temat e nxehta që palët merren vesh që të mos flasin për temën e caktuar, pikërisht ndoshta edhe për të mos shpesh për të mos sjellur konfuzitet në publik. Mirë po shpesh herë dhe që patatja e nxehtë mos të djegë me një herë. Kështu që janë të dyja rastet, mirë po kjo që ende nuk është hudhur në publik, natyrisht që nuk është diçka që duhet të aplaudohet, mirë po mund të jetë një marrëveshje me palët, mes palëve dhe në mes të ndërmjetësuesit, natyrisht dhe se cili duhet të i përmbahet marrëveshjes nëse është marrëveshje. Mirë po nëse nisemi nga fakti që nga pala sërbe veç po dalin disa gjëra në publik, atëherë na bën të dyshojmë që si duket vetëm qeveria jonë po e mban të mbyllur. Atë fakt, pastaj e kemi pasur rastin e hudhjes në publik të një drafti nga një ish antari agjensionit kosovar të inteligjencës, dhe që pastaj nga stani nuk mohua që nuk është ai asociacion, dhe nëse është ai, faktikisht është me publik tani për tani ai draft, dhe ai draft është interpretuar se i tillë që faktikisht në shumë pika e anashkalon në kushtetutën e Kosovës. Por si do të tjetë, mendoj që drafti do të duhej të dërgohej në kushtetuese, vetëm se dallimin mes të këtij drafti dhe atyre pikave të vitit 2015 qëndron atë se me qenë se atë bot flitej për disa pikja të marrëveshjes për asociacionin dhe tani për një draft statut të asociacionit, atë vjet që atë bot është kërkuar mendim, ndërsa këtë herë faktikisht gjykata kushtetuese do duhej të jepte një vendim për çështjen.